gatitur shtrohet me urgjencë në spital. Luizi reagon i trëmbur dhe me zërin që i dridhet. Ai ka postuar një video në profilin e tij në Instagram ku jo vetëm që është trëmbur vet, por ka trëmbur edhe fanset e tij, me videon e publikuar nga spitali së bashku me keratiton. Arsyeja shtrimit në spital nuk u bë e qartë nga Luizi, i cili është panikosur dhe me një zër që i dridhet ka treguar se e ka përjetuar pak sa keq rënd këtë situatë ku Kiara është detyruar të shtrohet me urgjencë në spital për shkak të rrahjeve të zemrës të cilat i ka patur të larta. Kjo gjë pa diskutim që ka trëmbur çiftin, i cili deri më tani nuk ka dhënë një reagim të dytë.